që të vi. Normalisht ne presim goxhat shqetësuar dhe me ankth, duke qenë se fluturimi i tij për të ardhur nga Afrika deri në Shqipëri konsiderohet një fluturim përmbietes, duke pasur parasysh të gjitha kërcënimet me të cilat ai haset gjatë shtektimit të tij prej mbi 5000 kilometrash. Këto varen nga faktor, sidomos kjo faktori kryesor që ka është në gjithë botën, ngrohja globale, dyta është kjo futja e gaforrës bluhe që për i zhduk këto ngjallën edhe shumë peshqe. Në dorën tonë, por ne nuk mundana të vazhdojmë me këtë metodologji që nuk është në dorën tonë. Çdo individ, çdo grup shoqëror mundet me dhënë ndihmën e vet minimale që ose ndosim sa më pak ambientin, të kemi sa më pak shpërdarje të karbonit në natyrë dhe të kemi një element që të jemi gjithë dashamirës me natyrën, që të paktën të minimizojmë shkaqet anësore që vijnë nga fenomeni i ngritjes globale të temperaturave.